أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا تأخذه سنة، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. E falenderojmë Allahun të barëk wa ta'ala, i dërgojmë salavat dhe shumë salame me të dashurit tonë Muhammedit a.s. Të ndëruar miq, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oshtë ky seriali i gjashtë më radhë që ne jemi duke bë përpjekje të shpalosim objektivat e përgjithshme të surës Bekara. Allahu të barëk wa ta'ala, dhe më thonë i përmendem disa dispozita që Allahu ne ka sqaru shumë regula që kanë të bëjnë me këtë dispozita, në fund kemi ardhë të këpërfundimi i kësaj sure. Oshtë interesant se tri ajetet e fundit të kësaj sure, ajeti 284, 285, 286, Allahu dhul gjelal e përmbyll këtë sure të gjatë, e cila është surja me gjatë në Kur'anin famlartë, e përmbyll me një dua e cila në të njëjtën kohë përmban në përgjithësi veçoritë kryesore të islamit. Dhe Allahu të barëka wa ta'ala në ajetin 284 thot: Lillahi ma fi s-samawati wa ma fi l-ardi, të Allahut janë qëfar ka në qej dhe në tokë. I tërë pushteti i takon Allahut qëfar ka në qej dhe qëfar ka në tokë. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah, ato të cilën ju e keni në brëndin tuaj, po edhe ato të cilën ju e shfaqni, për të dyjat Allahu juve do t'ju llogarit dhe do t'ju gjykon, pavarësisht a e shfaqni apo e mbani brenda në brendin tuaj. Fa yaghfiru liman yasha, kënd të don Allahu për juve e fal. Wa yu'adhibu man yasha, kënd të don Allahu për juve e dënon. Wallahu ala kulli shay'in qadir, dijeni se Allahu është i plot fuqishëm mbi çdo gjë. Pastaj vjen ajeti 285, 286 e që në fakt. Ky ajet, këto dy ajete, janë ajete madhështore që njëherit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka porosit që këto dy ajete me i pas parasysh, se këto dy ajetet e fundit të surës Bekare janë mekanizëm i veçantë. Surja Bekare në përgjithësi është surë e cila në atë shtëpi ku lexohet kjo surë, shejtani nuk ka mundësi me depërtu 3 dit. Mirë po, dy ajetet e fundit të surës Bekara, ajeti 285 dhe 286, e që një pjesë madhe e besimtarëve i din për fat të mirë, alhamdulillah, amanu rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, për këto dy ajetet e fundit ka hadith madhështor ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në hadithin të cilën transmeton Abu Mas'ud al-Ansari, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dhe kjo është ai elementi i pestë i cili neve na mbron prej shejtanit të mallkuar, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: man qara al-ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafatahu, ai cili i lexon natën kur bjen me fjet dy ajetet e fundit të surës Bekara, amana ar-rasulu edhe la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, për atë natë ato dy ajete ati do t'i mjaftojnë, që i bie ai do t'jetë i mbrojtur dhe i sigurt nga Allahu te baraka wa taala. Dhe në thot, ky është hadith madhështor që flet për vlerën e madhe të këtyre dy ajeteve të fundit, që unë po shfrytëzoj rastin nëpërmjet ekraneve të juaja të porositi çdo njerin prej juve që këto dy ajete është mirë me i mësu përmendesh, dhe këto të bëhen pjesë e lutjeve tona të pandashme, nga se edhe pejgamberi alajhissalam ka porosit prej lutjeve gjumit me i lexu këto dy ajete. Do thot pejgamberi alajhissalam, edhe njëherë dëgjojni hadithin, thot: ai i cili natën kur bie me fjet i lexon këto dy ajete, ajetet e fundit të surës Bekare, atij do t'i mjaftojnë për atë natë. Pastaj kemi hadithin tjetër i cili gjendet në koleksionin e Imam Tirmidhiut, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: inna Allaha kataba kitaban qabla an yakhluqa al-khalqa, Allahu ka shkru apo ka caktu para se ti krijoj krijesat, para se ti krijoj qiell dhe tokën, se do t'i zbret dy ajete që janë fundi i surës Bekare: fala yaqra'ani fi darin thalatha layalin fayuqarribuhum ash-shaytan, ata të cilët i lexojnë këto dy ajete tri natë, shejtani nuk ka mundësi më ju afru asaj shtëpie, nuk ka mundësi shejtani më ju afru asaj shtëpie. Hadithi është i vërtet, e transmeton
Imam Al-Haythami në Mëgjmau Zawaid, po ashtu edhe Sheikh Albani e vërteton si të vërtet në Sahihul Jami', mirë po me një dalim tjetër, edhe njëre me një transmitim tjetër, po e lexojmë, thëtë pejgamberi alesam, Allahu te baraka wa ta'ala, ka regjistru, para se me i kriju krijesat, qejt dhe token, 2000 vite më heret, bi elfej amin, se do t'i zbret dy ajete, që janë fundi i surës Bekare, aji cili i lexon në shtëpinë e ti. Këto ajete, nuk ka mundësi shejtani mu afru në shtëpinë e ti. Kështu thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dhe ne e dëgjum, këto e dim edhe prej surës Bekare, që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, në atë shtëpi ku lexohet surja Bekare, shejtani nuk ka mundësi të hynë dhe t'i afrohet asaj shtëpie për 3 ditë dhe 3 natë. Në nësat, të ndëruar miq, ne e kuptum rëndësinë e madhe të surës Bekare, e pastaj po ashtu e kuptum rëndësinë e jashtëzakonshme të dy ajeteve të fundit të kësaj sure, respektivisht ajeti 285, 286, që pejgamberi alayhisalam po thotë, ai i cili lexon natën këto dy ajete, për atë natë atij do t'i mjaftojnë siguri dhe mbrojtje, që ai do të jetë i mbrojtur dhe i sigurt prej sherrit të çdo të keqeje inshallahu taala. Elusim Allahun e madhreshëm që gjithmonë kemi nën kujdesin dhe mbrojtjen e tij, që Allahu të na mbrojë prej të keqes të shpirtit ton, prej të ligave të shpirtit ton, dhe të na mbron prej cytjeve dhe vezveseve të shejtanit të mallkuar. Deri në takimin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.